Meritin e temperaturave tani në muajt e verës, rrezikët e mundshme për shpërtimin e zjarreve kryesisht në ambientet të hapura në rajonin e Pologut do të rriten. Kjo pritet të ndodhë edhe për shkak të asaj se në këtë rajon ka një bimësi të dendur dhe përveç kësaj edhe lëvizshmëria e qytetarve, në natyrë rritet të ndjeshëm sidomos në muajt e verës. Prandaj për këtë arsye, kërkohet një vigjilencë maksimale dhe sjellje plotësisht të përgjithshme nga secili individ me qëllim që të mos vijmë në ndonjë situatë të palakmueshme të shpërtimit të ndonjë zjari me përmasat të mdha me pasojat të rënda. Sektori i përpun të brëndshme në Tetov apelon tek qytetarët që të jenë jashtëzakonisht të kujdesshëm dhe vigjilent kur lëvizin ose punojnë në përfusha dhe në përpyje. Të mos djegin beturina, kasht dhe therra në fusha. Përveç kësaj ata që do qëndrojnë në zonat të piknikut në rajonin e Pologut, këto ditë këshillojnë të përmbahen nga ndezje zjarreve, të cilët të mund të përhapen shumë shpejt dhe kështu të shkaktojnë pasoja materiale dhe të tjera me përmasa të padëshme. Shirueshme. Qytetarët këshillojnë gjithashtu që të mos lën shishe qelqi ose sëndet të tjera në hapësirë të hapur që mund të ekspozohen në diell për periudha të gjata kohore, për shkak se edhe nga kjo mund të vijë deri te shpërtimi i ndonjë zjarri. Edhe nga njësia territoriale kundër zjarrit në Tetov apelojnë për më shumë kujdes në këtë periudhë kohore, kur dukshëm janë rritur temperaturat dhe shumë lehtë mund të shkaktohen zjarre. Neve si zjarfiksa dhe si njësi territoriale kundër zjarrit në Tetov dhe në 5 komunat tjera rurale që i mbulojmë, deri më ditën e sotshme kemi kryer mbi 274 intervenime, të cilat intervenime i kemi kryer me një, mund të them një efikasitet të madh, ku kemi mbri në kohë, kemi arrit në kohë të lokalizim ata zjarre ku ne janë paraqitur. Tu do thosha tash me fillimin e verës dhe ngritjen e temperaturave, zjarret do na paraqiten më së shumti në sipërfaqe të hapura apo në natyrë, kështu që kemi apeluar deri tek shumë herë deri tek qytetarët tan në veçanti deri tek bujqit, meqense gjithmonë na paraqiten në sipërfaqe zjarre në muajin korrik pas korrjeshirjeve të drithrave që bujqit tan duke mos menduar ndezin zjarre dhe ndezin ata mbetjet e drithrave, kështu që zjarri në temperaturat të larta veç edhe zhvillohet më shpejt. Sektori i përpun të brendshme në Tetov edhe njëherë kujton qytetarët se shkaktimi një zjarri në pyll në fush përgjithsisht në natyrë me dashje ose nga pakujdesia paraqet vepër penale, i cili sankcionohet me masa adekuate të përshtatshme dhe për të cilin parashikohet një dënim me burg deri në 8 vjet, sipas nenit 227 të Kodit Penal, varësisht llojit të zjarrit të shkaktuar rrethanave tjera dhe pasojave. Sektori i përpun të brendshme në Tetov tani më po merr masa të bashkërënduara parandaluese dhe masa të tjera për të detektuar në kohë shkaqet e mundshme të paraqitjes së zjarreve, ndërsa do të përforcohen dhe intensifikohen dhe aktivitetet e planifikuara të kontrollit në rajonin më të gjerë të Pologut.